Nga dita e djeshme të gjithë qytetarët e Durrësit do të kenë mundësi të prekin më nga afër shërbimet që ofron kompania Tring. Përmes hapjes së dyqanit të ri në këtë qytet, cili do të kërkon të përfitojë shërbimet e internetit, telefonisë apo televizionit, por edhe të IPTV, mund të drejtohet pranë kësaj pike të re për të përfituar ato përmes ofertave speciale të dedikuara për të gjithë klientët. Tashmë me një imazh të ri, Tring sjell në treg një cilësi të lartë shërbimesh për çdo familje dhe biznes. Interesi për të njohur më nga afër me ato çka ofron kompania Tring nuk ka munguar nga qytetarët e Durrësit. Na bëhet qefi që është hapë të Durrës, në qytetin tonë. Të ringon një djekim që fanë? Oferta me duket shumë e mirë, për mu është e levertishme. Tringu është shumë e mirë, pashtë dhe këte oferte 99 në dek me fjallë që unë e ka këtu. Oferte mirë është. Po më pëllqe ka shumë që ka apur kjo këtu në Durrës, sidomos e ka ma për shtëpisë. Buzëqesh është slogan njëri i kompanisë Tring. Tring këtë vit ka përmbyllur me sukses skalimin e të dy platformave toksore dhe satelitore në MP4, duke u renditur kështu platforma e parë në Shqipëri që në transmeton në këtë lloj formati e duke ofruar cilësi maksimale, figurën e zëri, e shoqëruar për të gjithë abonentët e Tring me shtim të numrit të kanaleve në toksor dhe satelitor për të njëjtin çmim. Tring numëron 13 dyqane në të gjithë Shqipërinë, ndërkohë që brenda vitit do të hapen edhe filiale të tjera.